Tregues të kryesor të buxhetit për periudhën 7-muajore paraqitet është balancuar për arsye se shpenzimet u rriten me ritme më të shpejta se të ardhurat, por shpenzimet për investim u përkisuan në raport me një vit më parë dhe arka shtetit rezulton me një deficit mbi 6 miliard lek, teksa në janar korrik 2018 ishte suficitare mbi 2.4 miliard lek. Sipas dhënave zyrtare të Ministrisë së Financave, shpenzimet buxhetore u rriten me 7% në periudhën 7-muajore. Këtë ritme ishte më të lartë se ritmi i rritjes së të ardhurat me 3.8%, duke ndikuar në zgjerimin e deficitit buxhetor me terma vjetore nxitur nga disa zëra që ndikuan nga zgjedhjet vendore 30 qëshor. Sipas zërave kryesorë të shpenzimeve u pa një rritje me 9% e shpenzimeve koherente dhe një ulje 5% e shpenzimeve kapitale. Në shpenzimet koherente rritje më të madhe kishin shpenzimet për zërin e paga me 4%, të nxitur nga indeksimet që u bën me disa sektorë të administratës publike para zgjedhjeve lokale. Shpenzimet për personelin dhe pagat në këtë 7 muajor ishin 3.5 miliard lek, më të larta ose 30 milionë euro se njëta periudhë një viti më parë. Rritje me ritme të lartë shënuan dhe shpenzimet operative dhe mirëmbajtje. Për periudhën janar korrik 2018 ato arritën në 25.4 miliard lek, rreth 3.3 miliard lek më shumë ose 50% më lartë se një vit më parë. Këto shpenzime u rritën nga rikonstruksionet dhe riparimet në praktikë zgjedhjeve lokale 30 qershorit. Zgjedhjet kanë nxitur gjithashtu dhe shpenzimet për pushtetin lokal, të cilët besuan një rritje me 15% në raport me vitin e kaluar. Pushteti vendos shpenzoi mbi 34.8 miliard lek në këtë periudhë, nga 30.4 vitin e kaluar. Rritja u evidentuar në shpenzimet për mbrojtjen sociale me 6%, ku pjesa e madhe ka shkuar për mbulimin e deficitit me së pensioneve. Qeveria shpenzoi këtë vit 4.2 miliard lekë ose 6% më shumë se vitin e kaluar nga taksat e shqiptarëve për të paguar pensionet që nuk humbuluan dot nga tarë dhe sigurimeve. Gjatë 7 muajve për investimet kapitale u alokuan 38.8 miliard lekë ose 1.76 miliard lekë më pak se një vit më parë. Rënja e shpenzimeve në këtë zë ishte 5%.